Qeveria shqiptare do të marrë të paktën 40 milion dollar pranë Bankës Botërore për një projekt të emëruar zhvillimi i mundësive që ndryshmërisë dhe mbështetjes ekonomike. Në një seri dokumentash të bërë publike të tilla si plani i angazhimit dhe palëve të interesuara, plani i angazhimit mjedisor dhe social, apo përmbledhje vlerësimi social dhe mjedisor, jepen edhe disa detaje të këtij projekti i cili pritet të kalojë në bord në shtator të këtij viti. Sipas dokumenteve, përfituesit e projektit përfshijnë familjet e varfra që janë aktualisht përfitues të ndihmës ekonomike, që do të marrin mbështetje shtesë përmes rritjes së përshtatshmërisë dhe reformës së përfitimit për fëmijët. Familjet e reja që do të kenë të drejtë të bashkojnë ndihmës ekonomike për shkak të rifreskimit të kriterëve të përfitueshmërisë dhe metodës së targetimit. Përfituesit e ndihmës ekonomike të aftë përpunë që do të marrin mbështetje të mëtejshme nëpërmjet zgjerimit të programeve të nxitjes së punësimit. Projekti ka tre komponent ku komponenti i parë fokusohet në rritjen e punësimit të përfituesit të ndihmës sociale dhe mbështetjen e kalimit të tyre në tregun e punës duke propozuar një zgjerim të shërbimeve të punësimit të ofruar për përfituesit e NE. Ky komponent ka një vlerë 15 milion dollar të ndarë me tre nën komponente të tjera të veçantë. Komponenti i dytë synon të përmirësojë performancën e sistemit të ndihmës sociale, duke siguruar ruajtjen e arritjeve ose përmirësimin e reformave të mëparshme në zonat e vlerësimit të ndihmës ekonomike dhe të aftësisë së kufizuar, duke rifriskuar rregullat e daljes nga skema për përfituesit e ndihmës ekonomike, duke rritur performancën e bashkëpërfitimeve të ndihmës sociale për të arritur kapitalin njerëzor në gjeneratat e ardhshme dhe forcimi i kapitaleve të asistencës sociale për të zgjeruar gjatë kohës së goditjeve.